Një njeri nga Shkodra u gjeti plagosur pranë rreth rrotullimit të Shëngjinit në Lezhë. Ai u konstatua nga qytetarët në orët e para të mëngjesit të së martës, të cilët njoftuan më njëherë policinë dhe urgjencën e spitalit. I riu i identifikuar si Gentian Bajrami u mor nga autoambulanca dhe u dërguar në urgjencën e Lezhës, ku pasi mori ndihmën e parë mjekësore, u dërguar në spitalin e traumës në Tiranë për shkak të frakturave të shumta që kishte pësuar në kokë, ndërsa mësohet se ndohet në kujdesin e bluzave të bardha në gjendje të rëndë për jetën. Policia, e cila mbërriti më njëherë në vend në ngjarjes, nisi hetimet për zbardhjen e rrethanave të plagosjes së 22 vjeçarit Gentian Bajrami. Dyshimet e policisë janë se Eriu mund të ketë rënë nga lartësia e një lokali gjatë një tentative vjedhje në Lezhë, apo mund të jetë dhunuar nga persona ende të paidentifikuar. Me përmirësimin e gjendjes shëndetësore, Blut pritet të marrin në pyetje të riun, ndërsa janë sekuestruar dhe po analizohen kamerat e sigurisë të bizneseve në zonën përreth me qëllim zbardhjen e ngjarjes.